Vaksina është një mënyrë tepër efektive në mbrojtjen e fëmijëve ndaj sëmundjeve të ndryshme. Pyetja që shtrohet nga prindrit është se a duhet të vaksinohen fëmijët me vaksinën e COVID-19. Sipas Bashkimit Evropian, në muajin maj 2021, aprovoi përdorimin e vaksinës Pfizer për fëmijët mbi moshën 12 vjeç, pasi efektet anësore ishin të ngjashme, sikur edhe me moshat më të mëdha 16 deri 25 vjeç. Mjekja Eliverta Kanina do të na këshilloj nëse fëmija juaj vuan nga ndonjë patologji, e cila pengon ose jo vaksinimin e COVID-19. Përshëndetje doktoresha. Përshëndetje. Atëherë ne sot do flasim për vaksinimin e fëmijëve. Çfarë është vaksina COVID-19? Vaksina COVID-19 është vaksina që u përdor në pandemi për të rritur imunitetin dhe për ta luftuar virusin e COVID-it. Vaksina e COVID-it ose Sinovac apo sipas emrit tregtar që është përdorur Pfizer, AstraZeneca dhe të gjitha emrat tregtar, është një vaksinë që ka një vit që po përdoret në Shqipëri, numrat i merrni në statistika se sa janë, por është procesi vaksinimit e ka treguar vlerën e vet ose vaksina e ka treguar vlerën e vet sepse pa hyrë në numra, vetëm duke krahasuar vjet kemi patur në këtë të njëjtën kohë kemi patur 4 spitale, 1 2 3 4 të mbushur me të sëmurë dhe si vjet kemi vetëm një spital. Dhe ai me numra jo me kapacitet plot, që do të thotë vaksina ka bërë punën e vet. Atëherë çfarë vaksina do t'i ofrohet fëmijëve? Vaksina që ofrohet fëmijëve është vaksina Pfizer, BioNTech dhe bëhet me 1/3 e dozës së të rriturit. Janë të njëjtit vaksinator ata që kanë bërë edhe vaksinat në të rriturit, por janë trajnuar për mënyrën se si do ta përdoren tek fëmijët. Është e njëjta vaksinë, e njëjta procedurë. Pse u ofrohet vaksina të gjithë fëmijëve të moshës 12 deri në 15 vjeç? Atëherë, që në momentin që ul fasha e vaksinimit në 16+, njëkohësisht u dha lajmërimi dhe për 12 deri në 15 ofrohet vaksinimi. Mosha 12 deri në 15 për fëmijët që kanë probleme, që do të thotë fëmijët që kanë sëmundje kronike, fëmijët që kanë paaftësi ose aftësi ndryshe dhe nuk mund kujdesen për higjienën vetjake, siç janë ata autik apo down apo që çdo duan një mënyrë, kanë një risk më tepër dhe duan një mënyrë tjetër për t'u mbrojtur përveç atyre që kemi thënë deri tani, mask, distancim dhe larje higjiene, larje duash. Dhe për fëmijët e tjerë që kanë sëmundje kronike, që janë të shtruar nëpër spitale dhe imunitetin e kanë të ulur, është një mundësi më tepër për t'u mbrojtur nëpërmjet vaksinës. Vaksina është gjithmonë profilaksi. A është efektive vaksina për fëmijët e kësaj grup moshe që po diskutojmë akoma 12-15 vjeç? Patjetër që është efektive në kushtet e vendit tonë më pak, por në vende të tjera UBSH-ja ka dhënë rezultate në bazë të vullnetarëve që janë që kanë shkuar dhe kanë bërë vaksinën në kohën e durë dhe rezultatet kanë dalë dhe ka parë që ka patur përmirësim të imunitetit, ka patur dhe kur janë sëmurë janë shëruar shumë më shpejt uljet e efekteve domethënë negative. Prandaj gjithmonë vaksinat ka parë dhe vaksinat ne nuk i kemi sot, pavarësisht se u diskutua vaksina e Covidit, historia e vaksinave është bazë në shoqërinë njerëzore që kur janë prodhuar, ato e kanë eksperiencën, e kanë bilen, ne kemi kalendarin aktual të vaksinimit që është vaksinimi detyruar që ka vite që ka fituar atë vlerën e vet për shumë sëmundje që nuk janë më në qarkullim pikërisht për këtë kalendari. Pra vaksina e ka dhënë në shoqërinë njerëzore rezultatin e saj, por tu besuar edhe për këtë që pavarësisht se ka një kohë të shkurtër, por fëmijët që kanë kaluar COVID-19-ën, a mund të bëjnë vaksinën dhe sa është distanca që duhet bërë? Atëherë, fëmijët që kanë kaluar COVID-in mund ta bëjnë vaksinën, por duhet të dim që kalimi virozës le gjithmonë një imunitet natyral. Imuniteti natyral varet nga individi. Ka individ që kanë këtë imunitet për një kohë më të gjatë, shtrihet të gjatë në kohë, ka individ ose fëmijë që e kanë imunitetin më të ulët. Pra shumë shpejt ata kanë nevojë për një imunitet artificial apo vaksinim. Pra është individuale. Fëmijët që kalojnë rënd, fëmijët që kanë probleme të tjera të komplikuara, ata kanë nevojë për ta bërë këtë imunitet artificial apo vaksinën. Koha varion, domethënë, një gjysëm deri në 3 muaj afërsisht. Pas kalimit të kësaj bëhet një palanaliza, vlerëson nga specialistët dhe mund ta bëjë vaksinën.
Po fëmijë që kanë një temperaturë të lartë ato ditë që duhet të vaksinohen, a mund të bëjnë vaksinën e Covidit? Atëherë, në pyetësorin që plotësohet në momentin për të bërë vaksinën, një nga pyetjet është si ndiheni tani, a keni ethe, a keni temperaturë që do të thotë. Vlerësimi objektiv i momentit ka shumë rëndësi. Nëse parametrat vitale në atë moment nuk janë të stabilizuar, nuk mund të bëhet vaksina dhe tek rritur dhe tek fëmia. Nëse ka fëmia temperaturë, lihet për një moment tjetër, stabilizohet temperatura dhe pastaj bëhet vaksina. Presupozohet që në anamnezën që merret në pyetësor, fëmia nuk është i stabilizuar nga në shëndet, pra nuk i bëhet vaksina. Kush merret me vaksinimin e fëmijëve? Atëherë, personeli i vaksinimit që ka marrë, është marrë me procesin e vaksinimit për të rriturit, vazhdon të merret edhe me vaksinimin e fëmijëve, sepse janë aktivizuar në procesin e vaksinimit të pandemisë, janë aktivizuar vaksinatorët e konsultoreve, por janë trajnuar edhe infermieret e qendrave shëndetësore. Këto njëkohësisht në momentin që ul fasha e vaksinimit në moshat më fëminore, u trajnuan për dozat që do të bënin tek fëmijët, për mënyrën se si do ta bënin dhe gjithçka tjetër. Pra janë të njëjtët vaksinator, por të trajnuar për fëmijët. Është diskutuar shumë në për familje, kanë dhe të rritur që nuk duan ta bëjnë vaksinën, por janë të detyruar ta bëjnë. Dhe janë shumë skeptik për të ndaj fëmijëve të tyre që ta bëjnë këtë vaksinë apo jo. Çfarë mund të japë një mesazh këtyre prindërve që ta bëjnë vaksinën për fëmijët e tyre? Atëherë pandemia përcaktoi shumë role për të gjithë, për politikën, për ekonomistin, për biznesmenin, për mësuesin, për mjekun, dhe fëmijët kishin rolin e tyre në këtë pandemi. Pavarësisht se në fillim u dukën si transmetues të eshtur, më pas patëm numra fëmijësh të sëmurë. Kjo nxori në pa edhe atë përkujdesi që ne duhet kemi edhe ndaj fëmijëve. Kur vjen puna për të blerë diçka, të parët ne themi kemi fëmijën, gjithçka e bëjmë për fëmijën. Dhe kur vjen puna për përkujdesin shëndetësor, ne stepemi, ngurojmë dhe themi jo, se nuk jam i sigurt. Nëse prindi do t'i kërkonte fëmia, më blinjë një celular, do t'i blinte ata iPhone-in e fundit, nëse do të kishë mundësi. Kur vjen puna për vaksinën, ajo vaksina më e fundit, më e mira, me teknologjinë e fundit e prodhuar, refuzohet nga prindrit. Nuk jam i sigurt. Pse? Ky mos besim në lidhje me shëndetin, kur ndërkohë me pajisjet e tjera dhe me gjithçka tjetër ata janë gati dhe t'ia plotësojnë çdo kusht fëmijës. Më duket ky skeptik i panevojshëm, sepse dhe më duket se ky skepticizëm i kanë ndjekur ata që nuk janë të informuar mirë. Nëse prindrit do të informohen për gjithçka, do ta kishin më thjesht të kuptonin rolin e profilaksisë dhe prodhimin e vaksinës, mënyra si është prodhuar dhe qëllimin për të cilin është prodhuar. Tani sapo ka filluar vaksinimi i fëmijëve, ne presim nga UBSH-ja udhëzimet, por e rëndësishme është ata të informohen, të ndërgjegjësohen që duhet bërë vaksina dhe roli i vaksinës është i rëndësishëm. Besoj se dy doza duhet të jenë tek fëmijët dhe varet edhe pastaj nga komplikimet për problemet e shëndetit që ata kanë në mbartin për të vendosur për në vazhdim. Në momentin që një fëmijë bën vaksinën e parë, cilat janë pasojat që mund të bëjë? Kryerja e vaksinës ka rolin e një mikro-Covidi, do të thotë shaunë në organizëm. Pra, do me thënë, duke miqësuar organizmin me atë virus, duke krijuar ato lifocitet e kujtesës e me radha i proces, pa tjetër që është edhe me një loj pasoj, me një loj efekti tek individi. Varet pastaj nga individi sa dikush e kalon pa e ndjerë fare, pa simptoma dhe dikush e ndjen diçka më shumë, që do thotë një lodhje, një dhimbje krahu, dhimbje lokale, mund të ketë një temperaturë thjesht 37.5. Ka njerëz për shkak të ndërgjegjes së tyre të stimuluar e kalojnë shumë edhe më rënd, ose për shkak të gjendjes në atë moment jo të mirë e kalojnë edhe më rënd. Por që edhe kur imiton atë Covidin është shumë pak në ditë se sa një Covid normal ose një virus normale. A ka fëmijë që nuk duhet ta bëjnë vaksinën Covid-19? Patjetër që çdo rregull që është për të gjithë, ka dhe përjashtimet e veta. Për momentin, unë mendoj se janë ata fëmijë që kanë probleme të rënda shëndetësore që i kanë parametrat vital të pastabilizuara. Në një moment që stabilizojnë parametrat vital, ata mund të bëjnë vaksinën. Në individ personal, do me thëmë personat të veçantë, kush nuk mund të themë, por janë ata, thashë, kanë një komplikim të shëndetit të tyre në ato momente që nuk lejohet. Por që të mos e bëjnë fare, nuk besoj se ka. Për ta shtyrë në një kohë tjetër, janë këta persona që them. Kur fëmijët bëjnë vaksinën, a do të thotë se nuk do të përhapet Covid-19 të tjerët?
imuniteti apo vaksinimi, imunizimi apo vaksinimi e ul këtë lloj përhapje tek të tjerat. Prandaj dhe prandaj bëhet se ndryshe nuk do të bëj. Por pastaj që ta zhduk fare dhe nuk mendoj se është kjo pastaj sepse thash, është ajo pjesa e individit që nuk ka funksionuar vaksina dhe ai vazhdon ta përhap, pavarësisht se ka për vaksinën. Si do funksionoj vaksinimi i fëmijëve në përshkolla, në qoftë se në një të ardhme do ulet mosha e vaksinimit, do të thonë, nuk do jetë ky target group nga 12 deri në 15 vjeç, por do ulet, do të thonë, si mendoj të aplikohet? Atëherë unë thash, asnjëherë nuk ka qenë me detyrim dhe nuk vazhdojmë të jetë me detyrim, sepse të paktën unë në punën time si personel që merre me këtë i kam dhënë në theksin gjithmonë informimit. Me detyrim është informimi. Informohu ndaj shëndetit tënd, parametrave të tu vital, pikat e tua të dobta të shëndetit. Dhe pastaj, çfarë mund të bësh për profilaksin? Llojet e vaksinave, të cilat të përshtatet ty dhe gjithë informacionin e dur, dhe kur i përqas shëndetin tënd me atë që të ofrohet, deri në konkluzion e bën apo se bën vaksinën. Unë për veten time jam për informimin dhe ndërgjegjësimin. Pastaj dhe vaksinimi, ata që janë të bindur që duhet ta bëjnë apo kanë detyrim ta bëjnë. Funksionimi ky është, unë për shkak të jam në këtë fazë, ju flas nxënësve për vaksinimin, po askënd nuk kanë drejtuar që duhet shkosh ta bësh me detyrim. Flisni me prindrit, informohuni, lexoni dhe pastaj në një fazë të dytë juve duhet të jeni më të ndërgjegjësuar që edhe të më kundërshtoni. Nuk mund të më kundërshtosh mua të thuash unë nuk e bëj vaksinën sepse kam dëgjuar shumë gjëra. Informacioni duhet ta marrësh nga specialistët. Duke marrë informacion nga specialistët e ke më të thjesht u bër kaotik nga ato informacionet që vëridhin gjithandej, sepse si çdo gjë si moneda me dy anë, kjo pandemi solli dhe pjesën pozitive ose pjesën e mirë të gjës, po solli dhe pjesën negative, ata që e përfituan nga kjo gjë dhe e kamufluan situatën për shumë interesa, që do të thotë e bën popullsinë shumë kaotike në informacion. Ti drejtohen specialistëve të marrin informacionin. Kështu besoj edhe për moshat më pak, se 12 apo kështu. Mjekët e shkollës në të gjitha edhe në shkollat e vjeçare vazhdojnë të flasin me nxënësit, të ndërgjegjësojnë, të informojnë edhe mjekët pediatrët e lagjës dhe mendoj që procesi kështu do vazhdojë. Si për çdo vaksin që është në kalendarin aktual të vaksinimit, edhe kjo ka provat e veta, sfidat e veta dhe kundërshtitë e veta. Por shpresoj në të ardhmen dhe ajo të bëhet pjesë e vaksinimit. Ndërgjegjësimi i popullatës është i tillë që jo të gjithë kanë kulturën e duhur për ta pranuar rolin e vaksinimit dhe për të ditur se të mirat e saj në vazhdim, në larpamësi. Dhe kalendarin e vaksinimit të detyruar mund ta respektojnë edhe thjesht në mënyrë mekanike sepse duhet të shkojnë konsultore, sepse duhet të kryejnë një detyrë, ndërsa nuk janë të informuar se sa rol ka dhe sa vlerë. Duke mbajtur këtë lloj qëndrimi me kalendarin e detyruar, aq më pak janë për vaksinat e Covidit. Por ne do vazhdojmë për ndërgjegjësimin e prindërve së pari dhe pastaj të fëmijëve. Ka prindër që kundërshtojnë që nuk janë të informuar, por kjo është sfida jonë e personelit.